Gruaja e vrarë në Amsterdam gati 20 vite më parë, ka tashmë një identitet. Sipas familjarëve të saj në Elbasan, ajo quhet Zyrahida, e lindur dhe e rritur në një apartament në katin e parë në lagjen 11 nëntori në këtë qytet. Familia e konsideron të zhdukur, që nga viti 1996, pas largimit për në Itali, i vëllai Altin Hida, thot se në ato kohë, kanë pasur disa telefonata nga e motra, por pas vitit 1996 nuk e kanë dëgjuar më dhe as nuk e dinin që kishte shkuar në Amsterdam. Bifra ka ikë në vitin 95-96, dhe masa sajtë anë, vetëm e mi lafose 2-3 erë anë, telefonatat u mildhën telefonatër anë. Ka qenë ndame, bifra nuk shkonte edhe pa shpi, ishe të ndredhe me ato uzishe me njështë e borë dhe vundët, se ndredhe në të tyrojmë shtetit, nga si ne jemi si fukare nuk kemi, pak më të veze më bifra dhe në si dhezit, si kalamajt, pak më të shofim këtu. Tjetë me të flullën e ditë shkatë. Fqinjët thonë se nuk e mbajnë mëndë shumë mirë, por din që fëmijët janë braktisur e janë rritur tek gjyshja. Si historia e zyra së zhdukur gati 20 vjetë më parë, ka edhe të tira në të njëjtin palat. Ok, njofë nana, mirë zërane, të shi ka qene vogull, të shi dhe kalan 3 fmi. Shumë vite që është lerguar. Po, 20 vjetë poje. Nëna e tre djemve ka një histori si shumë femra të trafikuara me fund tragjik. Ajo është martuar që kur ishte 14 vjeçare në fshatin Muriqan të Elbasanit, por edhe pse nga kjo martesë kanë lindur 3 fëmijë, gjithçka ka përfunduar në divorc.